Roman nga Newsline, unë jam Vjol Gjafaj, do t'jemi bashkë në vijim me çështjet dhe zhvillimet kryesore të ditës sotme deri në këto momente. Kuvendi nuk do të ngrej asnjë komision për të kontrolluar spakun. Deputeti socialist Eduard Shalsi ka mohuar kështu akuzat e ngritura nga kreu i Partisë Demokratike Lulzim Basha. Shalsi thot se është ngritur një grupune për reformimin e funksioneve të kuvendit me qëllim për ballimin e procesit të negociatave me Bashkimin Evropian. Socialistët kanë vendosur të ndërrojnë fytyrën kuvendit të Shqipërisë dhe për këtë kanë ngritur një grup pune, të cilën po e drejton Eduard Shalsi. Qëllimi, siç thot vetë ai, është të bëhemi gati për të përballuar procesin negocues me Bashkimin Evropian. Është bërë domosdoshme që të rishihet struktura organizative, por edhe burimet njerëzore që t'i përgjigjen pikërisht këti stadi të zhvillimit dhe për të forcuar ekspertizën dhe kapacitetet. Kemi nevoj për njerëz të zot, kemi nevoj për profesionista, kemi nevoj për të tërhequr pran parlamentit ekspertizën më të mirë të mundshme. Shalsi përjashton mundësinë që ky grup pune të fshehë idenë ngritjes së një komisioni të posaçëm për të kontrolluar institucionet e pavarura, dhe sidomos spakun, si që akuzoi Lulzim Basha. Ka lindur një keqkuptim, me sa po më thoni ju, që mund të vi ose nga padia, ose nejemi të dëshmitar, të tymnajave, të herpaseshme, që e hidhen për të çoroditur opinionin publik. Nuk di dhe nuk jam në djeni dhe nuk ka një komision ad hoc në lidhje me çka ju cituat. Me gjithë këta, nuk përjashtohet mundësia që në fund të kësaj reforme që PS ka nisur, të ngrihet në një strukturë veçantë për raportimin e institucioneve të pavarura. Socialistët thonë se këtë reform duan të bëjnë bashkë me opozitën. Këtë fas, bëhet fjala për një grup informal pune. Pra, nuk kemi një dokument të zyrtarizuar. Natyrisht është e pa imagjinueshme që në nesër dej në një grup formal pune përjashtosh opozitën. Me disa prej tyre ka folur, por nuk i tregon emrat për të mos nxitur luftën e brendshme. Kam disa marrëdhënie dhe unë di të vlerësoj disa zëra racional brenda opozitës, por drama e madhe brenda tyre është që kanë frikë të marrin pjesë në komisione, kanë frikë nga kolegët e tyre demokrat. Nuk ka një afat se kur do të përfundoj reformimi i kuvendit, por Shalsi premton një ekspertizë të huaj për shoqëruar këtë proces. Thank you. Pavarësisht të seancave plotum dhe kapsolla në Tiranë, deputetët e Partisë Socialiste dhe të opozitës shkuan të bashkuar në Bruksel, në Parlamentin Evropian. Toni Gogu, i cili drejtoi edhe Komitetin e Stabilizim Asocimit, në një intervistë dhënë më herët gjatë ditës për ABC News me kolegen Esrona Konomi, tregoi se si deputetët e opozitës bashkuan votat me socialistët për të bllokuar grekët për çështjen Beleri përballë Greqisë që bllokonte kapitullin e parë negociues. Këtë javë, majoranca dhe opozita udhëtuan drejt Brukselit në një mbledhje me eurodeputet, ku vurese përfaqësues të foltores nuk patën asnjë sjellje të ngjashme me ato të Tiranës. Përkundrazi, Toni Gogu, që bashkëdrejtoi Komitetin e Stabilizim Asocimit, ka një falënderim për kundërshtarët e tij politik. Unë i vlerësoj shumë kolegët e opozitës, sepse nuk bën atë gjën që ka ndodhur më përpara, pra që Shqipëria të shahet shqip apo anglisht në një vend tjetër, përkundrazi, u trajtuan problemet, u ngritën problemet që ata kanë, i ngritën edhe aty patjetër, por takimi përfundoi me një rezolutë të përbashkët. Antarët grek ngritën çështjen e Fredi Belerit, duke u përpjekur ta konsiderojnë një çështje evropiane, por ata nuk ja dolën që ta përfshin këtë rast në rezolut. Edhe një herë tjetër, opozitarët shqiptar kishin bashkuar qëndrimet me majorancën pro-Shqipëris. Parlamenti Evropian nuk e pranon që kjo është çështje midis Europës dhe opozitarët shqiptar u bashkuan qëndrimit ton që i rrëzuam propozimet e kolegut grek. Megjithë këtë, eurodeputetët grek
ishin hakmar ndaj Shqipërisë duke mos lejuar që të përfshihej në dokument. Dakordësia për të hapur kapitullin e parë negociues. Po, ndikoi Greqia sepse amendamenti u keqkuptua tërësisht nga grekët, për shkak se brenda në amendament shprehej që meqense ne kemi bërë gati tre dokumenta që janë jashtëzakonisht të rëndësishëm për grup kapitullin e parë, ne kishim thënë që tashmë nuk na ngelet gjë tjetër. Pra ne jemi tani presim vetëm vendimin e Këshillit Evropës për konferencën e dytë. Në momentin që kolegu grek pa konferencën e dytë, mendoj që është çelje negociale dhe për këtë arsye vendosi po themi veton. Socialisti Toni Gogu shpreson që fryma konstruktive që opozita tregoi në Bruksel të vijojë edhe në Tiranë. Mangjel Dule, kryetari i Partisë për të Drejtat e Njeriut, është shëlluar me vezë nga qytetarët në hyrje të gjykatës posaçme. Dule ndjek nga afër të gjitha seancat të cilat janë zhvilluar deri më tani ndaj Alfred Belerit, të arrestuar për korrupsion në zgjedhje. Të mërkurën në apelin e posaçëm, ishte parashikuar seanca për kërkesën e avokatëve të Belerit për lejen e posaçme që kryetari i zgjedhur i bashkisë i marr kërkoi për të betuar në Këshillin Bashkiak. Seanca u shtypur në datën 29 janar. Edhe seanca tjetër për ndryshimin e masës nga ajo e arrestit në Burg në një masë më të lehtë sigurie u shtyp për shkak se avokatët kërkuan përjashtimin e gjyqtares Daniela Shirka. Gjykata e apelit të posaçëm ka shtyrë për ditën e njëjtë vendimin mbi ankimimin e Sali Berishës për ndryshimin e masës arrest shtëpiak. Seanca zgjati rreth 3 orë dhe avokatët e ish kryeministrit thanë se me paraqitjen e tij në SPAK ditën e martë ka rënë çdo alibi e prokurorisë posaçme se Berisha po i shmanget hetimit. Gjyqtarja e apelit që pritet të shpallë vendimin të njëjtë në Ilirana Oldashi është gjyqtarja e cila zbuti masën e sigurisë për dhëndrin e Berishës, Jamar Bërmaltezi, nga arrest me burg në arrest shtëpie. Të njëjtën në SPAK pritet të paraqitet edhe dhëndri i ish-kryeministrit për të marrë në pyetje si person nën hetim për pastrim parash dhe korrupsion lidhur me të njëjtën dosje, atë të privatizimit të ish-kompleksit Partizani. Fatmir Mediu përball në seancë në procesin ndaj Gërdecit me disa dëshmitarë të thirrur nga organi akuzës. Ata dëshmuan se vendi i ngritjes së fabrikës së demontimit të municioneve nuk ishte caktuar nga Ministria e Mbrojtjes, duke dëshmuar kështu në favor të ish-ministrit Mediu. Në seancën e radhës për shpërthimin e ndodhur në Gërdec, ku i pandehur është marrë ish-ministri i Mbrojtjes Fatmir Mediu, dëshmuan në proces dy dëshmitar të thirrur nga prokuroria posaçme. Shkërzin Madani, ish drejtori i shërbimeve mbështetëse në Ministrinë e Mbrojtjes, deklaroi se për zgjidhje e Gërdecit si vend për çmontimin e municioneve u përcaktua nga kompania private, si dhe palët e tjera të përfshira në këtë proces, por nuk kishte asnjë ndërhyrje nga ana Ministrisë së Mbrojtjes. Ndërsa lidhur me shkresën e përcjellme me faks, ku sipërsaj gjendej shkrimi për Shkërzim Berishën, dëshmitari tha se ja ka kaluar drejtësisë juridike, pasi nuk i drejtoi atij. Në seancën e së mërkurës dëshmoi dhe ish ushtaraku Zenon Ferro, që deklaroi se ka kryer 3 vite burg për arsye që ende nuk i di. Shpresoj që të gjithë vinë dëshmojnë dhe të gjithë flasin se ka raste kur dëshmitarët do të thonë përfitojnë nga fakti, do thonë i të heshturit për shkak të procedimeve të mbarshme që kanë pasur. Në interes të zbardhjes vërtetës do ishte mirë që gjithë secili do të mbante një qëndrim. Seanca e radhës do të zhvillohet më 7 shkurt, pasi ish-ministri Mediu kërkoi disa ditë kohë për shkak të pjesëmarrjes në një delegacion të kuvendit në Shtetet e Bashkuara të Amerikës në konferencën për interferencat ruso-kineze në Ballkan. Zef Brozi, ish kryetari i gjykatës kasacionit në fillim të viteve 90, thotë se Berisha po vihet para drejtësisë, falë SPAK dhe Shteteve të Bashkuara të Amerikës. Sipas tij, institucionet e drejtësisë më në fund po shkunden përballë frikës, përballë kërcënimeve, denigrimeve që ka ushtruar Berisha ndaj njerëzve të saj, të cilët nuk i bindeshin. Brozi ka kërkuar që Berisha dhe Basha të japin llogari para drejtësisë për 21 janarin si krim shtetëror i urdhëruar pikërisht prej tyre. Sali Berisha në 32 vite nuk ka ndryshuar sillen e tij përballë institucioneve të drejtësisë duke i denigruar ato. Kështu deklaron Zef Brozi, ish kryetari i gjykatës së kasacionit, i cili e njeh mirë ish kryeministrin.
Berish antishtet, shkatrimtar i drejtësis, denigruz dhe kërcnuz i atyre prokurorve e gjyqtarve që nuk i binden urrave dhe interesave të ti. Berisha nuk një shtet, nuk një ligj, nuk një institucione, nuk i ka një orë atëherë dhe vetëm në qovë se i bindesh dhe plotëson dëshirat, urdhër dhe komandat e Berishës, atëherë je mirë me Berishën. Nëse zbato ligjin, me korektësi bëhesh armik i Berishës. Është i njëjti mentalitet berishian kundër shtetit të së drejtës që e ka sjellë Shqipërinë edhe në këtë gjenje, sidomos drejtësinë që të ketë frikë nga Berisha për ta vënë para përgjegjësisë ligjore. Për fat të mirë, faleminderit SPAK, faleminderit Amerikës, Bashkimit Evropian dhe gjithë atyre dhe mbrojtësve që e mbështetën reformën e drejtësi. Pra BC News, vrasjet e 21 janarit, Brozi i konsideron si akt terrorist me organizator Sali Berishën. Ka qenë dhe vetë Saliu që me atë krenarin e marë që e karakterizon, ka pohuar në televizion, në media, në shumë takime, dhe është për vrasje që bëri, dhe është kënuar dhe zotuar që mund të vriste edhe më shumë të tjerë. Saliu është kryesori në atë veprim terrorist të 21 janarit. Po, pa urdhën e Saliut, askush do guxonte të qëllonte mbi protestuesit me armë zjarri. Brozi i shpreti bindur se motivet e vrasjes së 20 janarit ishin politike dhe strategji e Berishës për të kërcënuar opozitën e asaj kohe të mos protestonte. Motivi i vrasjes e protestuesve dhe plagosjes së shumë të tjerëve është sepse ai politikisht u friksua se mos po i rrezikohej pushteti i tij. Pra, motivet janë politike. Ai donte të kërcënonte opozitën dhe gjithë shqiptarët. Ish kryetari i gjykatës së kasacionit i kërkon Bashës të bëhet bashkëpunëtor i drejtësisë për ngjarjen e 21 janarit. Për Zef Brozi, ndosja e 21 janarit jo vetëm duhet i kaloj SPAK, por është edhe një testim për punën e kësaj prokurorie. Si mund të mos jetë Berisha dhe zyrtarët e tjerë të lartë subjektet të SPAK? SPAK, unë do t'i bëja thirrje që qysh nesër të filloj çështjen penale, të vjetë në test SPAK. Është testim për SPAK-un. Jemi rikthyer drejt për drejt në studio, mbetemi sërish dhe zhvillimet nga politika. Deputeti Ervin Saljani kërkon rrugë të tjera reagimit të opozitës që prej tetorit hedh flakadan dhe bllokon seancat parlamentare. Ai ka kërkuar që strategjia e ides bashkimit të grupit të bardhit me të Berishës duhet të mbyllet në një kohë të shpejtë. Në të kundër, Saljani paralajmëron se do të mbajë qëndrime të tjera në raport me të gjithë grupin. Deputetët demokratë që prej 3 muaj shedhin flakadan, mbulojnë me ty me blokojnë seancën parlamentare. Mendojnë se kjo duhet të marrë fund. Këtë mendim e thekson fort deputeti Ervin Saljani, një herë është nën kryetari grupit parlamentar demokrat. Duhet kemi një diversifikim duke gjetur forma dhe mënyra tjera dhe radikalizimin mund të prodhojmë me njerëzit, me pak knajsit e tyre. Por atë që kuptoj unë me diversifikim është ne nuk duhet lem dhe nuk duhet mbetemi peng vetëm i kësaj çështje, por duhet të diskutojmë për të gjithë temat e tjera që shqetësojnë sot shoqërinë. Qëllimin e nisjes aksionit Saljani e quan të përmbushur, megjithse thekson se opozita duhet të vijojë të kërkojë komisionet hetimore apo ndryshimin e përbërjes së komisionit të reformës zgjedhore. Aksioni opozitar ka arritur ta ndërgjegjësojë shoqërinë në lidhje me këtë elemente kanë mbetur dy rrugë të cilat po them ose të radikalizohet më tej ose të gjejmë rrugë tjetër zgjidhje. Edhe bashkimi i dy grupimeve që takohen së bashku prej fillimit të shtatorit, por që ende shmangin selin blu, duhet të mbyllet, thot deputeti demokrat. Nuk duhet zvarritur më, ne duhet gjejmë rrugë ose të bashkohemi në diversitet ose secili të mendojë dhe të bëjë politikë ashtu siç e mendon.
Nëse ky bashkim rrezikon të marrë dhe shumë kohë, deputetët edhe Saljani në rastin konkret mendon të marrë një tjetër rrugë. Besoj që shumë shpejt do të mbaj dhe qëndrim nëse nuk kemi një konkluzion dhe nëse ngjarjet zhvillohen me këtë ritëm të ngadalt. Po të zhvillimet politike do të qëndrojmë edhe në vim, të zhvillimet të cilat vinë nga opozita. Në një lidhje të drejtë për drejtë me studion, kam zotin Edvin Kulluri, sekretar për marrëdhëniet me publiku në Partinë Demokratike. Kulluri, mirëmbrëma. Dua ta nis nga zhvillimi më i rëndësishëm i kësaj jave, që është edhe mbledhja e reformës e Komisionit për Reformën Zgjedhore, i cili është thirrur që të mbahet ditën e premte. A do të jenë përfaqësuesit e Partisë Demokratike të pranishëm në mbledhje ditën e premte? Ne kemi kërkuar nisjen e punës Komisionit për Reformën Zgjedhore, Viola. Janë të tjerë ata që nuk e kanë dashur deri tani, uroj që të ndryshojnë mendje përfaqësuesit e partive të vogla. Në fakt ata nuk është se s'kanë qenë dakord, por dhe mbi të gjitha deputetët që janë ata të komisionit dhe pjesë e themelimit ose grupit Bardhi. Duhet pyetur ata nëse duan marrin pjesë. Ne kemi qenë aty për të marrë pjesë në këto dy muaj, por ka qenë i pamundur zhvillimi i punës normale dhe të komisionit reformës zgjedhore se patën në fundit. Po, në sallë nuk kanë qenë. Deputetët e Partisë Demokratike edhe javën e shkuar e kishit kërkuar, por në sallë nuk kanë qenë. Kanë qenë vetëm socialistët dhe rithemelimi po i quaj, foltorja. Ne nuk kemi qenë në salën e boksit, që e shndërruan ata, edhe blokuan karriket nëse e mbani mend, se besoj me marrjen e kam akoma të presur. Ne kemi shkuar në çdo seancë parlamentare ku ka pasur seancë normale. Bilesarën e fundit që shkuar, prapë nuk pati punimin normal të kuvendit, dhe kjo nuk ka ndodhur për fajin e deputetëve të Partisë Demokratike. Kuvendi i Shqipërisë është destabilizuar fizikisht vetëm prej grupimit Zotit Berisha dhe Zotit Bardhi. Besoj kjo është fakt publik. Nuk ka nevojë të bëjmë diskutim për këtë çështje. Po çfarë do të thonë, nëse këta krijojnë situata sërish ditën e premte, nuk do jeni prap? Jo, këtë e ka përgjegjësi pasaj Linita Nikolla dhe Partia Socialiste si majorancë që të garantojnë, sidomos zonja Nikolla si kryetare e kuvendit, të zhvillimin normal të punimeve dhe mos të fshihen më mbas plakadanëve të Bardhit apo të Nokës. Po mirë, nëse nëse ekziston, po them frika në thonjza, po e them që ndoshta mund të ketë sërish në ndërhyrje nga deputetët e rithemelimit për ditën e premte, pse nuk pranua ta bëni online mbledhjen? Pse nuk pranoi Alibej? Ne do të pranojmë çdo mbledhje të komisionit, por nuk mendojmë se ka nevojë të bëhet online. Po që s'dohet e pamundur mund bëhet online, është një opsion që mund diskutohet. Ne duam reformë zgjedhore, e kemi kërkuar reformë zgjedhore, ata kërkojnë Oer Bylybashi në vend të Enkelit Alibej. Kjo është historia këtu. Nuk është reformë zgjedhore në pamjen tonë, zëvendësimi i kryetarit të komitetit të bashkëkryetarit. Nuk është kjo reformë zgjedhore. Reforma është ndryshimi i sistemit elektoral, bazuar në propozimet e partive politike dhe rekomandimet e OSBE-odirit. Unë nuk e di që ka dalë Partia Demokratike që është problemi këtë çështje. Përkundrazi. Jo, unë po flas për pjesëmarrjen tuaj, për problemin e kemi diskutuar edhe platformën që ju keni paraqitur, kemi rënë dakord dhe madje edhe i kemi inkurajuar këtë lëvizje nga Partia Demokratike për propozimin. Se realisht kanë qenë propozimet që qëndrojnë. Do marrim pjesë në çdo seancë normale plenare për të diskutuar në seancën plenare në kuvend, në komisionet e kuvendit, siç e pat herën e fundit, Flutur Haçka nisi punimet e kuvendit të komisionit medias dhe ishin zoti Bardhi dhe zoti Noka, ata cilët për pak sulmuan dhe fizikisht dy zonjat deputete të Partisë Demokratike. Në rastin e fundit, në rastin tjetër në Komisionin e Reformës Zgjedhore ulën për karrige njerëz që nuk ishin atë Komisionin e Reformës Zgjedhore dhe pamundësuan zhvillimin normal të punimeve të Komisionit të Reformës Zgjedhore. Të njëjtën gjë kanë bërë dhe në seancë plenare. Në fakt, i gjithë ky veprim gjoja radikale të tyre ka prodhuar një buxhet miratuar për 4 minuta të vitit 2024 dhe disa ligje tjera të kaluara në më pak minuta nga majorantët socialiste. Se kush këtu po bashkëpunon me Edi Ramën ose po i shtron rrugën e Edi Ramës, edhe pa dashje mbase. Mbase e bën nga naiviteti ose nga që skuptojnë, kush i ka shtruar Edi Ramës rrugën për të mos patur reformë zgjedhore, se ne dimë që nuk ka interes majoranca për të lëshuar kodin zgjedhor, nuk kanë pasur asnjë problem. Majoranca ka ardhur në komision. Edhe një herë, nuk di që zoti Rama të ketë kërkuar në ndryshim nëse në reformë zgjedhore. Është detyrim që buron nga rekomandimi i ODIR-it dhe dy vendimet e gjykatës kushtetuese. Sepse në fakt si rregull majorancat nuk kërkojnë ndryshimin e reformës zgjedhore mbasi kanë fituar zgjedhjet. Kjo është një eksperiencë tashmë 33 vjeçare.
Ne kemi kërkuar ndryshime, kurse ata kërkojnë ndryshimin e bashkëkryetarit. Besoj qytetarët kanë qartë se kush do reformë zgjedhore dhe kush do të plotësojë tekat e Sali Berishës për të larguar Ali Berën dhe për të vënë Olet Bylyk Bashi. Kjo gjë nuk ka përndodhur për sa kohë Partia Demokratike në Gjykatë Tiranës, mendon ose shprehet me shkrim që kryetari i Partisë Demokratike është Bylyk Basha dhe të drejtën e bashkëkryesimit të komisionit e ka Partia Demokratike përmes zotit Ali Berë. Nëse zoti Berisha regjistron kumbanin e 11 dhjetorit mbas vendimit të gjykatës apelit të pritshëm, ai do të vazhdojë të drejtojë Partinë Demokratike. Deri në atë moment, kryetari i PD-së Lulzim Basha, statuti i regjistruar në gjykatë është ai i vitit 2021 në kuvendin e Partisë Demokratike. Të tjerat janë në broshkulla të rrugës qore, me cilën ata mund të vazhdojnë të bëjnë çfarë duan, por nuk ka të bëjë kjo me ne as me reformën zgjedhore. Mirë, për nesër s'po të pyes për në parlament se e theq, nëse s'është skem boks, si do jeni. Atëherë po ndalem te Sali Berisha dhe po i referohem një intervistë që ju keni dhënë mbrëmje në shkuar në një televizion tjetër dhe në fakt flisni edhe një herë për kushte për Sali Berishën dhe po e lexoj konkretisht çfarë ke thënë. Sali Berisha pra ky i fundit nuk duhet ta quaj veten kryetar të Partisë Demokratike, nuk duhet ta quaj pjesën e demokratëve që drejton si opozitën e vetme dhe të heq dorë nga sulmet dhe shantazhet verbale. Çfarë do të thonë këto kushte për Sali Berishën? Prap me Sali Berishën jo? Nuk po e kuptoj pyetjen. Çfarë do të thonë kushte për Sali Berishën? Pra çfarë do të thonë deklarata që keni dhënë mbrëmje? Deklarata që duhet të marrë... Kushte për bashkim? Po pa tjetër. Me Sali Berishën? Jo, më jo, nuk ka kushte, nuk ka bashkim me Sali Berishën, duke se kam formu qartë, kam formu në VMC qartë dhe. Nuk ka bashkim të Partisë Demokratike dhe të opozitës me Zotin Berisha që pretendon të jetë kryetar i opozitës, e thot ai jo në këtë. Për ne, Zotin Berisha nuk është kryetar i opozitës, opozita sot ka Partitë Demokratike, ka rithemelimin, ka grupi bardhë dhe ka aleate vegjër. Po nëse Berisha vjen nesër dhe thot, dakord, unë jo flul Zimbashën kryetar, edhe do vitë bashkoj me ju dhe gjitha këto që ju keni vënë si kushte. Berisha non grata, e ka dera në Partisë Demokratike të hapur? Jo, po pikërishme, e kam thënë e tjetër. Kam folur edhe e tjetër, nuk kam folur vetëm dje. Që sa ko problemi ose shkaku i ndarjes nuk ka rënd, nuk ka bashkim. Pra, zoti Berisha nuk është pjesë e grupit parlamentar të Partisë Demokratike, me vendimin e zotit Basha dhe me vendimin e ratifikuar të zotit Basha nga kuvendi 18 dhjetorit përmes rezolutës së shkruar nga zoti Gazmend Bardhi, konkretisht i sekretarit përgjithshëm, dhe për sa kohë nuk ka rënë ky kusht, nuk ka bashkim. Në momentin zoti Berisha tërhiqet nga pozicioni i tij, si i pretenduar, si kryetari i PD-s, është i pretenduar, nuk është real. Dhe nuk hiqet, nga tërhiqet nga protagonizmi i tij, nga kërkesa e tij për qenë kryetari i opozitës, patjetër që Partia Demokratike është e hapur për të diskutuar daljen si një front i vetëm në zgjedhjet arsye për të fituar zgjedhjet. Po, në rregull jam unë me pyetjen time atëherë. Berisha që nën gratën e ka se Amerika s'ka ndërmend t'ia heqi. E ka derën të hapur të Partisë Demokratike nëse pranon gjithë kushtet për të cilat i po flet? Po, zoti Berisha nuk ka derë të hapur sepse dera për zotin Berisha është e mbyllur në këtë rol që kërkon të ketë. Edhe si deputet edhe si kryetar opozitës. Po pra nëse i pranon kushtet tuaja. Pranon. Tërhiqet nga të gjitha qëndrimet, por është non grata akoma, që është arsye pse u ndat. Derën e Partisë Demokratike ka të hapur? Por nuk tërhiqet dot nga non grata zoti Berisha, se shkaku është non grata, Viola. Prandaj po them shpejt për të diskutuar. Shkaku i kësaj situate është non grata. Atje atë janë pasojat dhe dinamika që kanë ardhur pas fazës non grata. Ajo nga që po numërojë kushtet? Po pra, po kushti kryesor është ai. Ne nuk kemi tërhequr nga kuvendi 18 dhjetorit. As zoti Basha nuk është tërhequr nga vendimi për ta larguar grupin parlamentar. Besoj janë të qarta këto. Por kemi folur për diskutimet e mëvonshme, pra se ka pasur dinamik në Vimsi që ne kemi ndjekur. Pra këto kushte për kë janë? Për deputetët e tjerë? Për të gjithë deputetët opozitarë dhe për gjithë popullin opozitar, që të bashkohen për të pasur një alternativë fituese në vitin tjetër, jo alternativë kundër Tiranës, alternativë fituese, projekt fitues politik. Jemi të vonuar në rotacionin politik. Duhet të ndodhë para 3 vjetësh, që unë kam thënë që nuk ishte i mundur për arsye të tjera. Përveç Sali Berishës. Unë atë kohë kam qenë i qartë që ai model opozitar nuk funksionon. Dhe ashtu ndodhi, ashtu ndodhi. Po kanë qenë po të njëjtat që më sulmoni dhe atë, ta tretë me limit. Në atë kohë, ngrohni në vezët në kraun tjetër të zotit Bashës. Keni sinjale bashkëpunimi ose keni dhënë njëri tjetrit sinjale bashkëpunimi Partia Demokratike me grupin tjetër, po i referohem edhe deklaratave të dhëna nga Saljani që duhet të ndryshojmë mënyrën se si po e zhvillojmë aksionin ton opozitar. Unë, jo, pa tjetër që e pashë kronikën më pashme, dhe besoj që zoti Saljani
është munduar të japë një kontribut pozitiv në këtë çështje, me këtë hapje dere për të ridiskutuar situatën, por në politikë ka gjëra që diskutohen dhe gjëra që nuk diskutohen. Pra, çdo gjë mund negociohet përveç atyre që thamë lart. Pra, kthimi Zoti Berisha si pjesë e grupit parlamentar të PD-s dhe Zoti Berisha aq më tepër nuk duhet të luajë një rol drejtues të asnjë partie politike të supozuar apo realisht të tillë. Se mbasë mund bëni parti politike. Por nuk do ketë bashkëpunim. Jeni aktualisht në tratativa, po theme, ndonjë deputet ose ka ndonjë që është afruar pranë Partisë Demokratike përveç këtyre sinjaleve që i japin nëpërmjet mediave? Nevoja për një bashkim të madh opozitar për shkuar si jetë e vitit ashëm, besoj do të krijojë kushtet që palët qetësohen. Qetësohen, ne jemi shumë qartë gjëra, pala tjetër të reflektojë dhe të bëhen gati për të bashkëpunuar. Nëse duan që opozita të vinë në pushtet, nëse duan të rinë pastaj poshtë balkonit me shi, pa shi, me bor, me breshër, është problemi i tyre, por nuk është prisja jonë pastaj dështimi i opozitës, sepse ne i kemi vendosur kushtin tonë, që është një kusht për të mirën e Shqipërisë të Partisë Demokratike vetë. Pra çështja e nongratës. Keni bërë ndonjë parashikim, prisni që ky grup të bashkohet me ju deri para zgjedhjeve të 2025-s? Nuk është çështja të bashkohen me ne. Ne nuk unë për vete nuk e shoh si tërheqje litare këtë punë, se kush do fitojë në fund. Për mendimin tim, duhet do ka mundësi gjithmonë të gjetë një formulë për bashkimin. Nuk është çështje egosh dhe ambicesh personale. Besoj që do gjendet pjekuria dur për të shkuar drejt një zgjidhje, sepse për ndryshe armia nuk është roz, përkundrazi është errët. Kullurit, a bëjve një pyetje të fundit. Në fakt, lidhet me deklaratat dhe me planet e kryetarit Partisë Demokratike Lulzim Basha për të paraqitur në Mosgaboj ditën e hënë të javës që vjen një amendament për fonde për Kosovën nga buxheti i shtetit në vlerë 5 miliard lek për armatime. Tani, për te faktit, nëse kjo është e realizueshme ose jo, pra nga një vend antar i NATO-s, nga një vend jo antar të NATO-s, dhe që as nuk njihet nga gjitha vendet antare të NATO-s, nga doli kjo? Nga doli kjo, ja të shpjegoj nga doli kjo. Dhe së pari, kjo është teknikisht krejtësisht e realizueshme, nga pamja e teknikës buxhetore. Buxheti i shtetit miratohet në vitin para ardhës në kuvendin e Shqipërisë. Dhe ashtu siç miratohet në kuvend, edhe mund të ndryshohet në kuvend sipas ligjit organik buxhetit të shtetit. Kemi një ligj organik buxhetit të shtetit, kemi edhe ligjin e buxhetit të shtetit për vitin korrent. Për të sqaruar pak në opinionin publik, mbase edhe kolegët tuaj gazetarë se kanë ndjekur debatin në ABC News me shumë këshëri. Së pari, është krejtësisht realizueshme. E dyta, nuk ka asnjë pengesë në traktati i aleancës atatikut veriut për këtë çështje. Nuk ka pengesë fare. Nga pipamja formale dhe ligjore. Së treti, besoj që është një vendim që edhe nga opinioni publik duhet mbështetur, sepse situata në cilën ndodhet Ballkani dhe sidomos një kërcënim në rritje që i vjen sigurisë së Kosovës, që është thelbi dhe zemra e interesit ton kombëtar, është një propozim shumë pozitiv, është propozim patriotik, jo nacionalist, ndryshe nga shmenduar nga një caktuar, nuk është një propozim që nxit tensionet, por është një propozim për të mbrojtur integritetin territorial, pra kapacitetet e forcës sigurisë së Kosovës, që të jetë në gjendje të ruaj integritetin e saj territorial, që për ne, si shtet shqiptar, është një element thelësor, substancial i sigurisë tonë kombëtare. Po, nga doli kjo tezë dhe pse tani se po i referohem dhe mbledhjes së mbajtur vetëm 2 ditë më parë që u zhvillua në një klim mjaft të qetë, ulën në një tavolinë dhe Kurti me Vučić në të njëjtën kohë, duke mos qenë gjykundi vetë me situatën politike, do të thënë nga doli kjo teza e Kosovës tani. Besoj që Lulzim Basha nuk ka pse imeli as Edi Ramës, as kujt tjetër për të bërë propozime për të mirën e Kosovës. Kështu që ka është drejtë në ti sekretari PD-s të bëjë propozime në të mirën e interesit kombëtar të shqiptarëve të Kosovës, Shqipërisë dhe kudo ku ka shqiptar për mbrojtjen, po them një herë, të suverenitetit të hapësirave shqiptare. Dhe aq më tepër konkretisht të Kosovës, por ju e dini shumë mirë që ka një, po themi, agravim, po themi, përmes disa shpenzime ushtarake të parësyshme, ofensive të Serbisë, e cila ndërkohë pas ngjarjes së Banjskës, po ti lidhim në mënyrë sintetike, pra edhe armatimin e Serbisë, krejtësisht irracional. Serbia sot nuk është e rrezikuar me askush. Kosova nuk ka asnjë ambicie për të cenuar integritetin e Serbisë. Bile sekundet ta ndodhi me Banjskën dhe prisisht para nisë ca vitesh e mani më duk në Kosovës. Pra, po të mbledhim të dyja të situatë ngarkuar, po të mbledhim ndikimin negativ të qarqeve radikale, po themi,
në Serbi, të ndikuar edhe nga jashtë Serbis, ne mendojmë që, dhe Zoti Basha ka menduar fakt, që të jemi sakt, që një kontribut i joni financiar me këtë qëllim do të ishte një kontribut shumë mirë për rritjen e stabilitetit dhe sigurisë, sepse rritja kapacitetit ushtarake të forcës sigurisë së Kosovës është garanci për paqen dhe stabilitetin e jonë. Dhe besoj që nuk ka asnjë partner të shqetësuar për këtë çështje. Unë mendoj që Zoti Rama do të tregohet i hapur ndaj këtij propozimi dhe të tregojë dhe ai se është një patriot i mirë dhe kërkon sigurinë e Kosovës po ashtu siç është bërë nga propozimi i Zotit Luizin Basha. Kulluri, faleminderit që isha me mua. Ne aty. Shkojmë në një shkëputje të shkurtër dhe kthehemi bashkë. Kur i kthehem në studio, do të vijojmë me bllokun e dytë të zhvillimeve. Dhoma e përfaqësuesve në Parlamentin Evropian ka votuar protokollin mes dy qeverive për emigrantët. Më pas marrëveshja e nënshkruar nga dy kryeministrat, Rama dhe Meloni, kalon në Senat. Italia do të financojë përqendrimin e dy qendrave, për ndërtimin e dy qendrave pritëse në Shqipëri, të cilat mund të strehojnë deri në 3.000 emigrant një herazi deri në shqyrtimin e procedurave të pranimit të tyre në Itali. 35 gol in... Dhoma e deputetëve në Parlamentin italian ka miratuar me 155 vota pro dhe 115 kundër dhe 2 abstenime projekt ligjin për ratifikimin e marrëveshjes Itali-Shqipëri për emigrantët. Pasi debatit të ashpër në sallë pas kundërshtimeve të opozitës, Parlamenti i dha dritën jeshile marrëveshjes mes Tiranës dhe Romës. Tani teksti do i kaloj Senatit për lexim të dytë. Marrëveshja do të hyjë në fuqi në një moment kur palët do të bien dakord, kohë e cila nuk është përcaktuar në këtë marrëveshje. Protokolli do të mbetet në fuqi për 5 vjet me të drejtë rinovimi. Secila palë mund të tërhiqet, por duhet të njoftojë me shkrim 6 muaj përpara, por kjo mund të ndodhë vetëm pasi të ketë kaluar një vit nga hyrja në fuqi. Numri i përgjithshëm i emigrantëve të pranishëm njëkohësisht në territorin shqiptar në këtë format nuk mund të jetë më i lartë se 3000 veta. Shqipëria do t'jap falas Italisë disa zona për të ngritur qendrat ku do të mbahen refugjatët. Shpenzimet do të përballohen nga Italia, e cila do t'i paguajë Shqipërisë fondin e parë në shumën 16.5 milion euro brenda një 3 mujori. Marrëveshja u dakordua më 6 nëntor nga kryeministri i Shqipërisë Edi Rama dhe kryeministra e Italisë Giorgia Meloni. Gjykata e posaçme ka dënuar me 127 vite burg në total 5 të akuzuarit për vrasjen e Behar Sofis në shkurt të vitit të 2021. Ernest Shyti, që qelloi për vdekje Sofin dhe bashkëpunoi me prokurorin për të zbardhur ngjarjen, u dënua me 7 vite heqje lirie. Ndërsa 4 personat e tjerë, Skënder Vathi, Bojar Leza, Leonard Xhixha dhe Giuliano Visha, janë dënuar me 30 vite burg. Sipas prokurorisë, Skënder Vathi organizoi vrasjen, ndërsa Shytit ju premtua shuma prej 50.000 eurosh për të kryer ekzekutimin me porosi të Jemin Sherës. Procesin ndaj këtij të fundit është veçuar për shkak se rezulton ende në kërkim dhe nuk është arrestuar nga policia. Europol do t'i japë ekspertizë Shqipërisë e lidhur me krimet kibernetike. Ministri Brendshëm Tauland Balla ka takuar drejtoren ekzekutive të Europol, me të cilën ka diskutuar edhe për bashkëpunimin dhe për identifikimin e policëve të cilët kanë akses në aplikacionet Sky dhe Incrochat. Shqipëria në bashkëpunim me Europol ka arritur të identifikoj punonjës policie të cilët janë në hetim sa i përket qasjes që kanë pasur në aplikacionet e koduara Sky ECC dhe Encrochat, dërsa ky shkombim informacioni po vijon. Lajmi u dha nga ministri i Brendshëm Tauland Balla, i cili të mërkurën ishte në Hagë, ku zhvilloi një takim me drejtoreshën ekzekutive të Europol. Do të vazhdojmë ta shkëmbejmë këtë informacion në mënyrë të përditshme dhe vijuese me qëllim që të shkojmë në fund këtij procesi vetpastrimit të policisë shtetit. Pa kohë më parë, të gjithë punonjësit e policisë u nënshtruan formularëve të vetdeklarimit nëse kanë përdorur aplikacionet e koduara, por të gjitha përgjigjet kanë qenë mohuese. Nga ana tjetër, në qendër të diskutimeve në Europol,
ishte thellimi i bashkëpunimit për të çuar përpara procesin e vetpastrimit në policinë e shtetit, por edhe luftën kundër krimit kibernetik. Në fakt, bashkëpunimi me Europolin gjatë vitit 2024 do të njohë një nivel tjetër, duke shtrirë këtë në 120 aktivitete operacionale të përbashkëta. Kemi rënë dakord me drejtoreshën ekzekutive të Europolit për të marrë ekspertizë kryesisht në fushën e krimit kibernetik. Në Hagë, Balla u takua edhe me presidentin e Eurojust, Ladislav Hamran. Ministri i Brendshëm u shpreh se Shqipëria gjatë vitit 2024 do të ketë 12 skuadra të reja bashkëpunimi me këtë agjenci, ndërsa pritet që të firmoset edhe krijimi i një ekipi të përbashkët hetimor me Ekuadorin. Ju ftoj të mbishni radion ABC News në valët 105 FM. Do të përditësoheni me zhvillimet e fundit në 105 FM. Ryanair ka shtuar 6 destinacione të reja nga aeroporti i Tiranës. Kompania me çmime të lira biletash që nisi fluturimet tetorin e vitit të kaluar e çon në total në 22 numrin e destinacioneve nga rinasi. Kompania aerore Ryanair ka shtuar 6 destinacione të reja nga Tirana për sezonin e verës, duke çuar në total në 22 numrin e destinacioneve nga aeroporti i Rinasit. Pasagjerët do të mund të fluturojnë në Bari, Birmingham, Bristol, Budapest, Marseille dhe Vienë. Drejtori operacional i aeroportit ndërkombëtar të Tiranës, Pier Vittorio Farabi, vlerësoi bashkëpunimin me Ryanair, ndërsa theksoi se këtë vit do të ketë një tjetër rekord pasagjerësh. As you know already, we finished the year with 2. E mbyllëm vitin me 7.25 milion pasagjerë, që ishte më shumë se 120% se viti kaluar. Këtë vit presim rreth 9 milion pasagjer deri në fund të vitit. Ne jemi duke rritur kapacitetet e aeroportit. Gjëja e mirë është që marrëdhënie të frytshme me partnerët tanë dhe shpresojmë që kjo marrëdhënie të na çojë më tej, duke shtuar numrin e avionëve Ryanair. Presim një aktivitet të shtuar në vitin 2024 dhe jemi të angazhuar që të akomodojmë trafikun ajror dhe fluksin e pasagjerëve me mikpritjen që karakterizon Shqipëria. With a very welcome, very Albanian welcome to everyone. Drejtori ekzekutiv i Ryanair, Michael O'Leary, zbuloi planet e ardhshme për Shqipërinë, që sipas tij është një vend me potencial të madh. Kompania synon që të rrisë trafikun ajror në aeroportin e Tiranës me 3 milion pasagjerë gjatë vitit 2024. More European visitors coming to Albania this summer. Më shumë turist nga vendet e Europës do të vizitojnë Shqipërinë këtë verë. Shqipëria po kthehet në një nga destinacionet kryesore për të vizituar. Teksa po shtohen linjat ajrore, edhe Kastrati Group do të vijojë më tej me zgjerimin e kapaciteteve. Duke investuar në Shqipëri, ne po e kthejmë atë në listën e destinacioneve kryesore për të vizituar në Europë. Ne kemi plane ambicioze për vitin e ardhshëm. Synojmë të ndërtojmë një bazë këtu në Tiranë që do të sjellë zhvillim dhe mundësi të shumta punësimi. Ryanair nisi fluturimet nga Tirana në 31 tetor të vitit të kaluar. Kompania ajrore me tarifa të ulta ofron bileta të lira për pasagjerët duke filluar nga 20 euro. Kjo ishte gjithçka edhe për ditën e sotme. Për Newsline, të tjera informacione do i gjeni në adresën tonë të internetit abcnews.al dhe në radio ABC mund të na ndiqni drejt për drejtë në valët 105 FM. Do t'jeni vetëm pas pak në orën 18 me kolegun Arlind Disa dhe Special Report.